Gjykata e Tiranës ka dhënë vendimin e saj të parë të fajësisë për akuzën e falsifikimit të dokumenteve shëndetësore lidhur me pandeminë COVID-19. Të pandehurit e fajësuar janë një çift bashkëshortësh nga Shkodra. Ata janë ndaluar në aeroportin e Rinasit në prill të këtij viti, teksa po përpiqeshin të dilnin jashtë vendit, duke paraqitur tek kontrolli policor dy teste Covid të falsifikuara. Në gjykim bashkëshortët me iniciale FD dhe AD kanë bërë marrëveshje me prokurorin, duke pranuar fajësinë dhe dënimin e tyre me 3 muaj burg, dënim që është konvertuar më pas me 100 orë punë të papaguar secili në interes të publikut. Përmes avokatit të tyre, bashkëshortët kanë pretenduar se janë mashtruar nga një person në Shkodër, i cili u ka thënë se testet ishin të rregullta dhe se ata nuk kishin dijeni për të kundërtën. Rasti në fjalë nuk është i izoluar, ndonse kjo vepër penale parashikon edhe dënim me burg. Një dënim që fillon me gjop deri në 3 vjet burg për personat që kryen falsifikimin e dokumenteve shëndetësore, ndërsa për personat e posaçëm ose për personat që kanë detyrimin të shojnë këto lloj dokumente, parashikon një mas dënimi që fillon me gjop deri në 5 vjet burg. Burime pranë prokurorisë së Tiranës bën me dije se aktualisht janë gati 23 referime të rasteve të falsifikimit të dokumenteve shëndetësore. Të gjithë personat e vënë në hetim janë ndaluar në aeroportin e Rinasit duke tentuar të largohen në vende të BE me dokumente COVID të falsifikuara.